pakor para nisjes së protestës së paralajmëruar nga opozita masat e sigurisë se janë përforcuar në kryeministri. Godina e kryeministrisë është blinduar plotësisht duke marrë masa të shtuara për të parandaluar çdo incident gjatë protestës. Dyert të godinës janë mbuluar me hekur dhe mbrojtëse shtesë, ndërsa është hequr instalacioni kopurdhës për të shmangur ndërtimin e tij siç ka ndodhur në protestat e kaluara. Përveç masave fizike, janë shtuar gjithashtu kamerat e sigurisë me rezolucion të lartë në të gjithë perimetrin e godinës. Shtyllat ku janë vendosur këto kamera janë lyer me graso, një masë e cila ka si qëllim parandalimin e mundësive që protestuesit të ngjiten mbi to dhe t'i shkatrojnë siç ka ndodhur në protestat e tjera më parshme. Nga ana tjetër, policia e shtetit ka përgatitur një plan të detajuar masash për sigurinë, i cili është zbatuar që nga dita e djeshme. Sipas këtij plani janë caktuar akset kryesore të qytetit dhe të bllokohen për të siguruar mbrojtjen e protestës, ndërsa një numër i konsiderueshëm forca policie do të jenë në terren për të menaxhuar situatën. Sipas informacioneve të fundit, rreth 120 oficer policisë janë angazhuar për këtë qëllim, duke u përpjekur të parandalojnë çdo dhunë apo destabilizim gjatë zhvillimit të protestës.